Shifra prej 14 milion vizitorës që pritet tari këtë vit tregon se Shqipëria nuk është më vendi i turizmit sezonal, po i 365 ditve. Agroturizmi është një nga pikat kyçe për të cilën eksperti dhe profesori Universitetit Bujqësor Presim Domi tregon për Radio Televizion Shqiptar shifrat e dy viteve të fundit. Pas një viti jashtëzakonisht shumë suksesshëm në sensin e flukseve turistike, mos harrojmë për kujtesën e mbyllëm vitin 2023 duke pritur rreth 10.1 milion vizitor. Vetëm në muajin mars ne patëm 90% më shumë vizitor krahasuar me marsin e vitit 2023. Dhe kjo fakton këtë pritshmërinë që është reale. 2-3 vitet e fundit, agroturizmi ka pritur rreth 1 deri 1.2 milion vizitor nga gjithë shifra totale e turistëve që kanë vizituar Shqipërinë. Dhe e vërteta nga ana tjetër është sepse është që edhe strukturat akomoduese, edhe vetënjësitë agroturistike vetëm 2 viteve të fundit janë gati dyfishuar dhe kjo ka reflektuar nevojën për të rritur ofertën. Gjykojnë në këtë logjikë që edhe nga njëra anë ka patur progres në kërkesën për turizëm, po edhe nga ana tjetër është munduar ky sektor i agroturizmit i përgjigjet me sasi në ofertën e saj. Një pikë tjetër e fortë e Shqipërisë po bëhet ekoturizmi. Madje e famshmja britanike The Guardian e cilëson si një potencial të jashtëzakonshëm të vendit tonë. Shqipëria është një vend turistik, por duhet punuar për ta bërë sa më të larmishme ofertën turistike. Dua të them që duhet presim të gjithë kategoritë e turistëve, duke nisur nga i backpackers, që është turisti më i thjeshtë, deri tek turisti që ne quajmë ndryshe turisti elitës, që është një person i cili shpenzon shumë, por kërkon standard të jashtëzakonisht shumë të lartë. Dhe një nga këto kategoritë e atij turizmit ose ofertë flas për ta mikpritur një turist të elitës është edhe high-end ecotourism, sikundër na përcakton The Guardian. Në Shqipëri kohët e fundit fatmirësisht është edhe fal ligjit të investimeve strategjike, edhe fal një lloj klime në përgjithësi të krijuar, shumica investitorëve janë përqendruar tek turizmi sepse ka një interes, kjo është krejt e dukshme. Dhe jo vetëm investitorët shqiptar, por edhe tuaj tashmë. Mos harrojmë për foljen rreth investimeve në ishullin e Sazanit, mos harrojmë për foljen në portin e Durrësit. Profesor Domi mendon se hapi parë dhe kryesor për të avancuar në ekoturizëm është gjithë përfshirja dhe ligjet që lejojnë zhvillimin e tij.